Ndërthimi një depozite gazi në fshatin La Parda të Beratit i ka marrë jetën një vajze 9 vjeçare dhe ka plagosur rënd 3 persona të tjerë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 11 paraditës gjatë furnizimit me gaz të lëngshëm të një pike të shitjes me pakicë nga një autobot. Ambientet e brendshme të kësaj pike pronari kishte kthyer edhe në një mini punishte për zjerin e rakisë, çka mendohet t'i bësh shkak për ngjarjen. Me njërë pas shpërthimit, flakët kanë përfshirë ambjendet e brendshme dhe ato të jashtme të godinës. Në momentin e hedhjes në erë, vajza 9 vjeçare ishte duke mësuar. Ajo nuk ka mundur të largohet në kohë dhe është shkrumbuar nga flakët. Kënë duke shkaktuar autobusin në gafë dhe duke zjerë dhe rakë primri. Po, janë në spital 3 veta, edhe shoferi i autobusit edhe pronari në kaseta. Pikë, gafë. Po, fëmija? Po, zjarë u pikë të ashtë i pëllësisht, masat ashtë i... Po fëmija, këto i fëmija? Po fëmija më shumë. Nga shpërthimi kanë mbetur plagosur dy prindrit e saj dhe shoferi autobotit nga po bëhe furnizimi me gaz. Forcat zjarfikse të mbëritura në vendngjarjen në munges të mjeteve teknike kanë lokalizuar me vështirësi zjarjen. Vajza 9 vjeçare është karbonizuar, ndërsa 3 plagosurit janë nisur drejt spitalit ushtarak në Tiranë. Ata janë Beqar Cani 40 vjeç, Zana Cani 35 vjeç dhe Pasha Njoraga 52 vjeç. Policia nuk ka dalente në një version për shkaqet e ngjarjes, por sipas të dhënave paraprake, mendohet që shkakti i të bërë tregtimi gazit jashtë kushteve të sigurisë.